Këtu jam pasojat e shpërthimit të tritolit mbrëmjen e Sahanës në kryeqytet. Ngjarja ndodhi në zonën e nënkatësheve pranë prokurorisë së përgjithshme. Mjeti që ka shpërthyer ishte tip Smart në pronësitë të Bruneta Alie. Policia dyshon se tritoli ishte vendosur në pjesën e pasme të tij. Sipas hetuesve, makinës ishte vendosur rreth 100 gram tritol, i cili ishte aktivizuar nëpërmjet një fitili përcjellës. Në vend ngjarje mbërritën ekspertë të policisë, por edhe xhenier pas dyshimeve se mund kishte sasi tjetër eksplozivi. Në momentin e shpërthimit, makina ishte parkuar dhe fatmirësisht nuk pati persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Si pasojë e shpërthimit, policia thot se janë dëmtuar edhe dy automjete të tjera të parkuara pranë Smartit. Policia shoqëroi në komisariat Aliajn, ku mësohet se u ka thënë hetuesve se nuk ka konflikte me persona të tjerë. Gjithashtu forcat e rendit shoqëruan në komisariat ish bashkëshortin e Aliajt, pasi dyshohet se kanë patur konflikte me njëri tjetrin.